الحمد لله القائل في كتابه العزيز: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، والذي قال: ما يزال البلاء بالمؤمن وبالمؤمنة في نفسه وماله وولده حتى يبعث عند الله وليس عليهم خطيئة. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. الله جل شأنه وجل جلاله أفعل الدرهم. اللهم مدرهم فيتين ديهما مشير وزيم صالح ومقاعدة تونك القيم يبقى بيرم تون محمد مصطفى صلوات المتر برزير ويدرهم دشمهم سنون كوزو تيتر تمرتين شمالتون تعلموها برش الله dhe të shpenë se Muhammedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgojmë me shpadën e fundit, kur arna dhe i mushen, udhërëfjës për lumëturin e këtë botë dhe udhërëfjës, se si të arinë knatësinë Allahu dhe lumëturin e përhershme në ahiret. Të ndërëm dhe zërë, Allahu subhanahu wa ta'ala, në dhimin e ti familart, në këshilonë, dhe nga përkujton se gjdo kush për neve do të sprovohet. Sprova është pjesë e jetës e besimtarit. Thotë Allahu Gjeleshanu, e hasim e nas, a me nguan njëzit, a bërën hesab njëzit, a i bërën logarit e tyre njëzit, se ne do t'i lëmë që të thonë besuam në Allahu edhe në do t'i sprovohet. Kjo është një pyetje në formë të qortimit. Allahu subhanahu wa ta'ala na pyet neve, a mënduam nëse, nëse themi kemi besu në Allahu, Allahu s'ka më nasprovu. Përgjigjen e vetëm Allahu, edhe vetëm Allah subhanahu wa ta'ala i cili thotë, wa laqad fatanna alladhina min qablihim. E ne i kemi sprovuar ata njerëz që kanë qenë para tyre. Edhe në këtë mënyrë i kemi dalluar. Ka e ka dalluar Allah u Gjeshmanë? I ka bërë të dalluohen ata që janë të sinqerë, edhe i ka nëzirë në shesh ata që janë në njështarë. Sprova është një mënyrë në të betëcine, Zotë i gjithësit, kriusi, sunduosi absolut Allah u Subhana Hëtara, e nëzirë në shesh ata që është të sinqerë dhe i badetën e ti, dhe nëzirë në shesh në njështarë. Po është të ndërgore Allahu, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa sallam thot, inna e shedden nasi belaen el enbija thumme el emthel fel emthel. Me të vërtet, njerëzit që mësë shumë t'i sprovohen, janë pejgamber, pastaj ata që janë më të ngjajshëm me ta, pastaj ata që janë më të ngjajshëm me ta. Dhe thot në një hadith tjetër, Allahu Gjeleshanu vazhdimisht e sprovon e teston besimtarin edhe besimtaren në jetën e ti, në pasurin e ti, në pasardhësit e ti, dhe i sa të mos një gjallën për Allahu Gjeleshanu dhe nuk do të kejnë asni mëkatë. Mëkatët të i ka mërë, Allahu Gjeleshanu me këto sprova në ka falë. Në nëbimin e hutë bëzë flasim për dobi që i ka një besimtar me sprovës, por
para se të vazhdojmë, se cilin nga e du të binde, të angulite për të thejo dhe zemë nga tive në mendin e ti, se kime u sprovu, kime u sprovu, do shtë me gjira të mira, me shëndet, me pasuri, me rehati, me pozitur heqese, kjo është vazhdo sprovu, ka mundësi dhe sprovosh me shpundje, me luftra, me skamje, me fatkeci, me dështim të biznesit, ka mundësi të sprovohesh për mos dëgjimin dhe mos respektimin nga familje. Prandaj, kjo është një realitet që ne duhet ta kemi parasysh, dhe asnjëherë të mos hidhrohemi me certinë dhe me sprovën e Allahut, po këtë sprovë ta përballojmë ashtu si është i kënaqur, ashtu si është razi Zoti Allahu subhanahu wa taala. Sprovat e dërëndezve, për besimtarin, kanë shumë dobi. Dobia e parë, që e ka besimtarin nga sprovat, se e kupton, se kush është Zoti i vërtet, kush është Zotari i vërtet, kush është ai që e ka pushtetin në dorë, me të vërtet, edhe kush është robi, kush është ai që i duhet të vështrohet, dhe duhet ta pranon atë që Zoti e ka saktuar. Këtë shumë njerës të njerës me fjallë e pranën, në edhim që Allah për sotë jemë. Por kur vje momenti i goditjes i sprovës, atëherë sigur kutohen. Sigur themi, a nuk ishim jahtë ato mbrojti që i borën, që e të mos provohen? Allah më që lëshanë, kur vendos të bëhet diçka, thot bëhu dhe jo bëhet. Fjallë e minutë është e cila ka mundësi të bëhet, po ka mundësi e mos të bëhet. Njeri nuk i bon të një për vetës, asë që ka mundësi me mërën nga të një dëmëtim që vjenë, asë që e ka në dorë si kusë të dhe Allahu, asë jetër, asë dhejkën e asë të gjallë. Këto të rëngjira, ku që ka në dorë, jetër, dhejkën e rëngjallë, i ka Zotë i Gjëzisë Allahu subhanë në të. Po ashtu, prej të bide që i kemi nësi dhe simtarë prej sprovave, është që në e kujton që të rishimojmë një jetin, që limin, me miliona herë, do shta o gjavarët e kam përstëritur në ndësime një jetit dhe qëllimi që i ke. Kër një moment i sprovës, është moment t'i vërdit shëmë, me e kujtu me vetës, unë e këtë një, për ka jam të kuru? Pse jam të mundu? Pse jam të kjo angazhuar? Duhet të kuptojmë se, nëse qëllimi nuk e kemi të madrëmë Allahun që dhe shamë. Qdo vejë, qdo i bëdhe që e vejë, është i kotë, nuk ka dobim e ti. Pra taj në moment të sprovës, duhet të kujtosh se qëllimi jetës të ndër, duhet vazhdimisht të jetë i lidhur me Allahun Xhelle Shanuhu, me Xhelle Xhelaluhu. Të thjetë që të qëllimi të jetë, atë që e ka thënë Allahu Kur'an, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Thuaj, namazi, kurbani, jeta ime, dhe vdekja ime e ka një qëllim, a që përsirit Allahu Gjeleshanu në Zotë i botërë. Po ashtu, ku në mëllës prova, njerit i përkujtohet, apo i kujtohet nevoja që të mendohet e ka Allahu Subhanu në të. Pëndim është vazifja për i gamberë, Muhammedi Alehi Sarat Vesera, ka kërkuar falin, në një me qëllis, ku me të shtatë të jetëherë, ose gjatë ditës 100 herë ka kërkuar falje për Allahut. Kush ka kërkuar falje? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. I cili s'ka pas asnjë gabim. Po kardash me atë mundëje, se ju ha njerëz që jeni të ngarkuar me haka, haka të tjerë tjerë, me gjdo dhe të që kini posa në një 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 tjerë, tjerë, me ndrobu të këllohu së përmë në të. Allah që shumë të në thotë, vë belëru në ahëm, بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون dhe ne ispërruam me të mira ispërruam edhe me diçka që nuk është aqe këqme për njëri me të këqia që ditë ishte cili që ata të këthehen të ka Allahu Gjeleshanu me pëndim e Allahu Gjeleshanu është e të uar e rrahim a i cili pranon pëndimet e besimtarve dhe dhezve dhe a i cili fashon. Po ashtu, ku në vëdhet sprova, Allahu subhanahu wa taala, dhe rëshim në katë, në ishkën se vapër dhe në i lartëson gradët në gjenet. E cekëm hadisin, ku
پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک njeriu besimtar dhe besimtarja do të sprovohen në jetën e tyre, në pasurinë e tyre, në evlatë e tyre, dhe njësa të mos dalin për Allah të asë në kanë. Për shkak të që të tyre gjërave që i kam përjetuar në këtë jetë, Allahu afshin se më lakarimin edhe dalin me sërava për Allah subhanu wa ta'ala. Po ashtu, thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, thot, njeriu në ditën e gjykimit ka me arritur një shkallë të lartë, një gradë të lartë në xhenet. E ata nuk e ka arritur mes namaz me ibadet, e ka arritur me burimin sabër që e ka bërë në momentin e sprovës. Po ashtu, Allahu subhanahu wa taala në përmjet sprovave na bën deri të bie, na edukon që të mos qëmë tje, ma të e përsa duhet, mos të me ndojnë se ne jemi sundimtarë në një, por kryetarë kryesore sundimtarë është Allah subhanahu wa taala. Allah në të në thotë, ura në rruan në kumbi shejë i në khaufi, ura në gjuaj, ura në aksi në në muali, ura në anfusi, ura në mara, më beshi i sabirin. Në të rekonë se Allah ka në zbëru, me frikë, me unësi, me humbje të pasurisë, me humbje të njerës e të dashur, e dhe thotë në fundë, për në gëzoj ata që veksatë. Allah në më nërmjenë se mënira, se si duhet të reagojnë për të këdete me një sprejot të mos i u kjo, të veksatë, në beshqin i sëmabirin, e tyjo Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, për në gëzoj ata që vendurim. Kushën ata? Elgjedine, i dha asabet musibetun, qalu inna lillahi, wa inna ilaihi rajiun. Ata se cilët, kur t'i këndetë në një sprovë të tonë, të Allahu t'jemi dhe të Allahu t'jena në këthyjë. Në fund të ajetë Allah që shëndër, ulelike alihim salavatu min rabbihim wa rahma. Këta njerës Allahu i lartonë. Fjallës salavatu për Allahu që e mjenë për një besimtarët është për mendje dhe falje në katërë. A nuk është kjo një qëllim për të cilën e duhet të angazhohemi dhe të dëbëjmë durim, të bëjmë sëmë që të arrizojmë këtë dratë të lartë të kalohë në Subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, prej dobime që i ka besimtari, prej sprovave, është edhe kompenzimi në dunja. Allahu, nëse kjo sëmë, të kompenzon këtë dunja. Oshtë i njohë rasti i njerës prej dratë këtë kamerë sallallahu alaihi wa sallam, të cilës të kishtë e vdekë burin. Edhe kër e shëtë kamerë sallallahu alaihi wa sallam, jam së një dua dhe i thotë Allahumma kuaj, Allahumma ajibni fi musibeti wa khlufni khajra minhu. O Allah thotë, më shpërde, ma e shpërdimin e sabrit që ka bërë gjatë fi musibeti edhe ma kompenzojnë dhe qka që është më mirë. Me qka e kompenzojnë? Burën që e kishtë e humbur, Allahu e kompenzojnë me pejgamberin tonë Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Po ashtu, në historinë e islamit, është një njohë rasti i Ummu Sulejm dhe Ebu Talha, të cilë kështë të martuar, dhe e kështë një djarë, e cilë të diqë. Por Allahu Subhanahu wa Taala, për shkak të sabrit, që e bën, u adha në djarë tjetër, i cilë kështë e emin Abdullah, për të cilë të duhet, se i ka pasë 10 djenë, se cilë nga tyre nga këto djenë, ka qenë hafëz të Kur'anit dhe Kur'anit në mëshë. Shikoni Allah për shkak të sabrit, ja kompenzon njeriu edhe në këtë dunja. Po ashtu, njeriu i cili ballafaqohet me sprovat, e shton falënderimin për të mirat që i ka. Ne kemi cek shpesh në hadis në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë, dy begati njerëzit nuk i vlerësojnë shumë. Begatia e parë është shëndeti, që Allahu ka mundësinë e ta marrë. Po ashtu begatia e dy që njerëzit e në përkëmpin dhe nuk i vlerësojnë, është koha e hirë. Njeriu, kur ta shes sprovën, apo kur ta shes gjithë që është sprovuar, te ka duhet të ringjallët për kujtimin se duhet të falenderon Allah për këtë mirë që e kemi. Sepse vetëm të falenderim, vazhdohet edhe mirë që e kemi. Nëse nuk e falenderon Allah, ka mundësimin e dërgur. Po ashtu, në përmjet sprovave, rritet dhe shtohet solidariteti me besimtarët. Kur të dëgjoj se dikush është sprovuar,
Le scritturali non è un po' che la c'è un signor nuovo, c'è un po' il tuo uomo, c'è un tradito uomo, c'è che era una sprova. E la chimizia, ne ha detto in un'altra c'è fatta per la mia uomo, se venga questo uomo, anche in questo caso, c'è pezzi, ne vuole un tipo stima, desse te ne ergoi, ne prendi, pre prendi, avete questa riunione, është më e dashur për mua të pejgamberi alayhis salam. Se sa të vetmohem për ibadet në xhamin time, për itikaf në xhamin time. Shikoni, kur njëri i shes provat, dhe i shes se si njëri i provohen, gjallë dhe ka dëshira puneti për të ndihmuar, se të në këtë moment ti, qka e pengon atë që Allahu ta ka caktuar. Thotë pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam, سناعي المعروف تبدي مسار يسوع بريا ابديك على تميرا امبرون يريونا برفنديني يكاش ان يازي نسل تشيروي تامبرون تفيزة جو تموز كم ترفندين تكاش و تكاش برفندين تمير مثل تسير نشتي كناش و نبا أفضل و شي كناش و بكروبي اتا هل نتمون دوغا متبوين ساما تيبر بينا ابريد بينا نور لغن و تالا روش يبلين dhe një gajën besimtarit me të cilin jeton të akohë në shakohë, me të cilin e ndanë këtë të vendin ku jetoj me. Allah më në vëqet në uzanë, Allah më në vëqet që të mëshiranë, që në mënë për atyre që marim sirën në sprovat me të cilin në lëfaqohë. Allah më në vëqet të rëndërruës, Allah më në vëqet të rëndërruës, Allah më në vëqet zekra tonë në të vërtezës, dhe të bëhe në sikur një rrug i vetë të gjithë muslimat ku dhe që janë. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم